Ja, ditës së sotme nga ora 12 në Bibliotekën Kombëtare do të bëhet promovimi i librit që pozicionohet si i pari në Kosovë mbi komunikacionin zhvillimin e këtij sektori që bëhet nga autori që është doktor shkencë komunikacionit Lavdim Hamiti Ndrum. Faleminderit shumë për kohën. Pozicionohet i pari këtij lloji. Pse? Ne zakonisht kemi disa dora cak, disa pa ska literaturë të kësaj fushë. Sa i përket komunikacionit rrugor, sa i përket literaturës, kemi shumë pak si vend në Kosovë, dhe për me desh pak me thellu ma shumë dhe një holimtim pak ma gjarë, gjithmonë do të holimtojnë në vendet evropiane dhe në lindje, për shkak se ka mungis të literaturës sa i përket komunikacionit rrugor. Kemi, do thot, literaturë të makinerisë, do thot, fakultetet e teknikeve, por tamam të komunikacionit rrugor për gjithshëm, ka shumë pak material.